Ngjarja e rëndë në periferi të Tiranës e zbardhur disa ditë më parë e abuzimit seksual të një 15 vjeçare nga roja e shkollës ku e mësonte dhe tre të rinjve që dyshohet se kanë abuzuar me të, kanë nxitur reagimin qytetar. Thirrjes për një tubim paqësor i është bashkuar një numër i lartë qytetarësh duke kundërshtuar abuzimin seksual të vajzave dhe grave dhe heshtjen në shoqërisë. Edhe në Durrës, pas ditëve të shëndetës, 10 të rinj kanë marshuar duke përcjellë të njëjtin mesazh. Pjesëmarrësit mbanin në duar pankartat si nuk luhet për dhunimesh, unë zgjedh të jetoj e sigurt, në vend që ti mësoni djem të mos përdhunojnë, mësojni të respektojnë ata. Marshimi protest nisi në orën 16 në sheshin Liria të qytetit bregdetar, ku mbi zotëronte pjesëmarrja e vajzave. Ngjarja që nxiti reagimin qytetar nuk është e izoluar, por referuar shifrave, ato që bien prej nga çmimeve seksuale nga frika nuk i denoncojnë përdhunuesit e tyre. Në të njëjtën orë, u zhvillua edhe një marshim proteste në Tiranë.